Mirë të ndërruar shikues në hapësirën e intervistës me mua në studio Erd Blykbashi dhe Veres Dede, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, mirë se gje. Çështja e diskutimit të reformës zgjedhore, jemi në fazën e javën vendimtare, zoti Blykbashi, çfarë pritet të ndodhë nesër, konkretisht çfarë do të diskutohet? Nesër është mbledhja e parë mbas përpjekjeve që bëri Rama për të prishur procesin politik, praktikisht. Bëri në mënyrë konsistente për ta nxjerrë nga binarët procesin e reformës zgjedhore. Teatri ishte, sigurisht nuk ishte vetëm për këtë, por kishte pasoje shumë të rënda dhe e dinte shumë mirë që ato veprime që bëri mbi teatrin, duke shkatruar atë, do të krijonte një krizë politike shumë të fortë për rregullat e reformës zgjedhore, do ta hapsonte. Po deklarata e zotit Bashës që shumë e qartë, ne nuk ikëm kurrë nga reforma zgjedhore, kështu që angazhohemi pavarësisht tentativave, ne do ta çojmë deri në fund këtë impenjim. 31 maj është ajo që kemi vënë si afat. Ka çështje të rëndësishme, do të bëhet gjithë përpjekjet që në këtë javë të fundit të arrihet kompromisi për të zgjidhur çështje kardinale, në fakt për procesin zgjedhor. Sigurisht që në vetvete nuk përbëjnë garanci të plot, sepse pa vullnet politik çdo gjë që ne shkruajmë ligj ka vlerë të vogël. A jemi në fazën që mund të konkludojmë gjitha çështjet e rëndësishme pavarësisht se ende s'kemi konsensus? Dhe çështjet e rëndësishme është administrata, kolegji zgjedhor, edhe shumë çështje tjera, sistemi, ndryshimi i sistemit. Në fakt këto edhe administrata, edhe kolegji zgjedhor janë pjesë e fundit e procesit. Procesi i votimit është shumë më i thjeshtë se kaq. Një zgjedhësi nuk i duhet më shumë se 20 apo 25 nenë në gjykimin tim për të votuar. Ai duhet bëj gjithë të vinë qendrën e votimit i papresuar, pra askush mos i blej votën. Askush mos i bëj presion, ta nxjerr me se s'bën, të shkoj tek qendra e votimit, aty të ketë presion militantësh, tek oborri i shkollës, të hyj, ai të shkoj aty, të hyj, të marr fletën e votimit, të votoj në sekret tek dhoma e fshet, ta hedhë kutinë dhe fletën në kuti dhe të presi votimin. Më shumë se 20 nene nuk duhen për këtë. Të gjitha ato që bëjmë ne janë për të garantuar më pas që vullneti politik negativ nuk prish procesin zgjedhor, kemi një kod me 200 e kusur nene. Pra, ajo që ne përpiqemi të garantojmë është zbatimi një prej rekomandimeve prioritare të direkt, të ruajmë sekretin dhe lirinë e votës. Po. Është turp në fakt që në 2019-ën Odiri thotë që në Shqipëri cënohet sekreti dhe liria e votës. Kështu që nëse ne punojmë dhe gjejmë garanci këtu, kolegji zgjedhor është i rëndësishëm, por nuk është më kaq i rëndësishëm, sepse nëse vota është në kuti, nuk ka kolegj zgjedhor që e kthen mbrapsht atë lloj vote. Edhe as komision qendror zgjedhësh që mund të prishi votat, vullnetin e shprehur, i cili tashmë në kuti është në mënyrë të sigurt, pra jo me kuti të mbushur, apo me kuti ku vetëm zgjedhësit kanë hedhur vota. Everest, në mënyrë persistente ke ndjekur gjitha zhvillimet e Partisë Demokratike ndër vite, por specifikisht edhe reformën zgjedhore. Duket fillimisht në fakt ishte kryetari Basha që nuk pranonte të ulej në tryezën e diskutimit për çështjen e reformës zgjedhore. Tani sipas opinionit tënd, duket se ka një sheshim dhe do të arrijë një konsensus palët? Jo, nuk më them që zoti Basha ka qenë persistent në kuptimin që ka shmangur reformën zgjedhore. Ajo që fari ka mbajtur peng palet ka qenë, të paktën në mendimin tim dhe gjykimin tim, ka qenë mungesa e besimit mes palëve. Dolëm nga një proces zgjedhor në 2017, i cili u listua si një ndër proceset zgjedhore më problematike të paktën në viteve të fundit. Kjo e thënë edhe në raportet ndërkombëtare dhe e pranuar publikisht edhe nga raportet ndërkombëtare. Ajo çfarë ndodhi në atë kohë ishte një thyrje e besimit mes palëve. Kujtojmë që zoti Blykbashi në atë kohë pothuajse e kishin përmbyllur një rishikim të kodit zgjedhor, por ishin pikërisht ato momente që sollën mungesën e një dialogu e më pas një seri vendimesh të opozitës me protesta dhe djegjen e mandateve që ka solli një krizë thellë politike. Edhe në 2000 në fillim të vitit ka qenë e njëjta situatë, por u dash ndërhyrja ndërkombëtare dhe garancia e ndërkombëtarëve që të ulte opozitën jashtë parlamentare për këtë proces reformës zgjedhore, madje është i te zgjatur për faktin se këto çështje që ne po përmendim pothuajse janë adresuar në 2017 dhe këtë mund të ma konfirmoj zoti Blykbash. Janë disa çështje të cilat futen kryesisht që është qeveria tranzitore, ndoshta ka një diskutim më gjerë për sa i përket teknologjisë për shkak sepse në Shqipëri nuk është aplikuar asnjëherë, pra kanë qenë këto çështje të cilat kanë risjell debatin, por pjesa kryesore teknike e atyre çfarë Blykbashi thot, pra sigurisë
së sigurisë apo pjesë që lidhe me fushatën kanë qënë të adresuar. Po, qartë. Ndërsa, tek qeveria teknike, nëse ne implementojmë në reformën zgjedhore, pikërisht këtë aspekt, a do të kontrolloj pikërisht zgjedhje, do të jetë një mënyrë e mirë, po themi që të ruajmë, të monitorojmë vjedhjen në atë çfarë në fakt diskutohet prej gati 30 vitesh? Do të saktësoja termin, qeveri tranzitore. Qeverinë teknike, ne patëm një provë me qeverinë teknike, ajo që themi ne është një koncept më i thellë dhe më i gjerë. Jo vetëm periodik, sa herë ka zgjedhje parlamentare, ne kemi një qeveri e cila nuk është qeveria që ka kryer detyra deri në atë pikë për të hequr, po themi, konfliktin e interesit, kjo deri në momentin kur ne të hyjmë në Bashkimin Evropian. Jemi në atë trajektore, kështu që sa më shpejt, sa më shumë ta shkurtojmë kohën, aq më mirë. Dhe qeveria tranzitore në qendrimin e opozitës është një instrument mirë. Kush është detyra e një qeverie tranzitore? Qeveria tranzitore nuk organizon zgjedhje. Detyrën me ligj për organizimin e zgjedhjeve ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por qeveria bën detyra të rëndësishme. Një është për shembull pajisi njerëz ka zgjedhje me kartë identiteti, të hartoj listat e zgjedhjeve. Policia të bëjë detyrën e vet në mënyrë që fushata zgjedhore të mos prishet dhe kriminalët, ata që bëjnë krime zgjedhore të goditen etj. Por nuk është rol qendror organizativ. Është për këtë të dytë që do them tani, që është qeveria tranzitore do të garantonte parimin e OSBE-s për ndarjen e shtetit nga partitë politike. Pra, një shteti nuk mund të jetë palë me një partitë politike. Nuk mund të bëhet fushat shteti me partinë socialiste, apo me partinë demokratike. Dhe kjo, pra, roli një qeverie tranzitore do të bënte pikërisht një gjë, do garantonte neutralitetin dhe duart jashtë nga procesi zgjedhor të kreu të qeverisë i cili ka interesin për të rikonfirmuar poltronën e tij dhe të gjithë interesat shpesher, si që kemi parë, të palishën në oligarkikë. Për të ndimuar të pikë, Zoti Bylyk Bashe, me sa kuptoj unë, Partia Demokratike është e fokusuar kryesisht, të pak të në këto momente, të blindimi, në që se munda qëjmë dhe formë, i procesit të votimi dhe të numërimit. Pra, i blindimit procesit, që quëtë si zemër e gjithë procesit, është votimi dhe numërimi. Në kushtet kur blindot, pra, këtë proces, kur siguron një administrat që nuk fut duart, komisionert, apo pjesa tjetër e administratës tek vota shmang presionin që i bëhet votuesit. Për çfarë duhet i qeveria tranzitore? Ne kemi parë që duke bërë ndryshime deri në kodin penal, në 2017 ndryshuam kodin penal për ta quajtur shitblerjen e votës vepër korrupsioni. Çfarë ndodhi në 2017? Shitblerja e votës u bë fenomen kryesor negativ aty rrezjeve. Pra, edhe për Edi Rama nuk i bën përshtypje ndryshimi i ligjit, nuk bëjnë përshtypje rregullat. Në qoftë se Rama është në gjendje të ushtojë presion tek zgjedhjet, ata punonjësit të administratës zgjedhore, sepse kërcënohen me vendin e punës, ata do të detyrohen të japin, po themi të bëjnë çi thuhet për ndryshe, të nesërmen e zgjedhjeve ata humbasin vendin e punës. Pra presioni i qeverisë nuk është kurrë indiferent, është shumë i fortë, është po themi një rul kompresor i cili shpartallon çdo lloj barriere ligjore. Ajo që ne themi është qeveria rrin jashtë dhe më pas ngrem se boll procesi zgjedhor shqiptar ka probleme, ka fantazira, edhe kreativitet për ta prishur procesin. Me garancinë që ne synojmë, përpiqemi që votimi, numërimi i votave dhe shpata rezultatit të jetë i thjeshtë dhe i pastër, dhe më pas sikur kolegjin zgjedhor ta marri ta përzgjedh nga në hën Edi Rama, nuk ka çti bë votës shqiptarëve që kanë votuar për opozitën. Zoti Bylyk Bashe, jeni gatshëm ju të pranoni depolitizim të plot siç ekspertët e Komisionit Parlamentar të Reformës parashikojnë për këtë proces, ndryshe nga formula që ju keni dhënë, formulë mikse me një komisionet pavarur dhe me balancë politike, pra që... është jashtë do të diskutimi. Opozita nuk pranon një formule e cila dhe i hapë të derën që administratës politizuar nga Partia Socialiste që të merë të kontrolin dhe të administratës zgjedhore. Është një garanci arritur tashmë që nga viti 2003 për gjitha opozitat, për Partinë Demokratike, kur ishte në opozitë, pastaj për Partinë Socialiste, tani prapë për ne. Nuk e merë Edi Rama këtë opozitës, nuk ndodhë. Në që kuptim? Rekomandimet e Odirit, ka një rekomandim të Odirit, i cili përfshin dhe rekomandim e depolitizimit të administratës publike. Nuk do të thoshte në qofë se nuk do të kishte parë që administratë publike është e politizuar, që këtë e dim gjithë ne, nuk shihemi pas gishtit. A nuk shihet kjo me sanksionim apo me rritje të denimeve në kod penal? Jo, sepse në fund fare, ne dim shumë mirë që dhe prokuroria dhe gjyqësori sot janë nën presion,
ose janë të kapura dhe do vazhdojnë të kapen, e përre dhoj, askush nuk do shkojnë burg. Mos në shkushmëria, na ka quar direkt të ku jemi. Ja ku kemi kolegjin zjedhore që thotë diri, që ishte në presionin e vetingut dhe praktikisht nuk performoj, pra nuk është kjo garancia. Me gjitha të, ju futët si opcion edhe bilbil fryrsat, ose edhe spakon si pjesë të krimi zjedhore? A i është një rëndësishëm që ne propozojmë, gjithashtu në mënyrë definitive shitblerjen e votës ne do ta çojmë tek spaku dhe spaku do të merret, nuk do të merret me 50.000 lekëshat e kujtun policëve apo mjekëve, do të merret me formën më agresive dhe të rrezikshme të korrupsionit, që është korrupsioni politik, shitblerja e votës. Por më shumë se sa kjo, desha të fokusoj tek, po themi, tek bazat e procesit të votimit. Siç e thash, ne na cënohet sot liria dhe sekreti votës. Zgjedhësi hynë me presion në qendrën e votimit. Le s'po flasim çka ndodhur në gjatë fushatës në mbrëmje kur trokasin tek dera kriminalët e zonës për llogaritë Partisë Socialiste. Po flasim kur ai shkon në qendrën e votimit, aty vazhdon sheh sot kriminal ose militant të partisë që aty në pushtet, të cilët i kanë shkuar gjatë javëve më përpara, e për edhe ku e percepton presionin. Ne themi që kjo të hiqet. Po si hiqet, si e zgjidhet? Si e zgjidhet? Në 2017 kishim një rast të ngjashëm me qeveri teknike, termin veja si duhet. Nuk ishte instrumentet për të bërtë. Ajo që ne po kërkojmë vëmë është instrumentet të qartë të cilët e garantojnë këtë pjesë. Po nuk është presa kryesore dhe kjo. Ne po kërkojmë që në qendrën e votimit të ketë një kamera, e cila nuk filmon zgjedhësit. Si që ishte në zgjedhjet e fundit. Derisa të mbyllen asgjë, nuk mund të thuhet që ka dakordsi. Po ajo që ne propozojmë është që kamera filmon komisionerët, në mënyrë që komisionerët mos i bëjnë presion zgjedhësve dhe mos i shkojnë tek dhoma e fshehtë për të parë se si po votojnë. Në këtë moment, zgjedhësi... Po mund të ketë dhe nga ata zgjedhës cilët kanë nevojë për asistencë, ndoshta të shoqërohet. Ai është rregull që sot e kësaj dite përfshihet. Ka rregulla precize, pra vetëm një person mund të ndihmoj dikë tjetër, por ne kemi parë në 2019 se si komisionerët merrnin dhe shoqëronin pa fund zgjedhës për t'i bërë presion. Pra, nëse zgjedhësi do ketë garancinë e sekretit votës, do ta prishi votën e kur është zgjedhësi majt, ose në atë moment thotë, unë jam në sekretin e votës, unë do votoj për opozitën dhe për jetë nuk ka kush e kontrollon. Kjo është pjesa e lirisë dhe sekretit. Identifikimi biometrik, nga ana tjetër, do të garantojë diçka tjetër, që kutit nuk mbushet. Si? Nuk do të ketë votim familjar, pra vjen babai dhe voton për gjithë familjen. Nuk do ketë votim në emër të tretve, të cilët janë, ja, shumica janë emigrant, por rezultatet kanë votuar edhe pse s'kan ardhur kurrë në Shqipëri ditën e zgjedhjeve. Sepse vjen dikush dhe hedh votën për llogaritë dhe falsifikon firmën. Nuk do ketë mbushjet kutis së votimit nga komisionet e korruptuar, në përfundim, kur shohin, kemi dhe kaq zgjedhës të pavotuar, hedhim dhe 100 vota, firmosim dhe ikim. Si realizohet kjo? Realizohet që zgjedhësi vjen, me kartën e identitetit, identifikohet emri i tij, në momenti kur dalin të dhënat e zgjedhësit, ai vë gjurmën e gishtit, pra nuk do të vërë më firmën që është e falsifikueshme, po lë gjurmën e gishtit, që i korespondon emër mbi emër të dhënat përkatëse, dhe ajo gjurë mbetet aty. Nëse do të shkojë dikush dhe do ta bëjë falso këtë proces, do të lërë një gjurmë gishti, ajo do ndiqet penalisht. Nëse do të tentojë dy herë ta bëjë gjurma, do të mbetet aty, do të verifikohet në mënyrë detyrueshme që gjëja do shkojë penalisht para prokurorisë. Absolutisht e arritshme. Pra identifikimi biometrik është teknologji që sot ekziston, përdoret, nuk kushton shumë. Dhe tashmë kanë filluar të përdorin bankat këtë gjerësisht. Por, kompani kanë ardhë dhe kanë demonstruar që kjo është plotësisht e realizueshme. Por nëse ne garantojmë që kutia ka vetëm votat atyre që erdhën dhe votuan dhe jo votat të mbushura, detyra tjetër që mbetet është t'i numërojmë në mënyrë të pastër. Dhe duke i numëruar në mënyrë të pastër, dhe po t'jetë nevoja t'i rinumërojmë lehtësisht, pa patur ato historite e vështira të rinumërimit, ai numërusi që është duke numëruar votat, do të mendohet dy herë nëse falsifikon numërimin, sepse do t'i hapet kutia në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, do dalë tabela që është e falsifikuar dhe do të shkojmë në burg. Pra nëse ne blindojmë këtë pjesë, rezultati do të jetë i pastër dhe më pas le të bëj ç'të dojë Partia Socialiste, nuk ja merr dot kurrë fitoren me votë opozitës. Zgjedhjet bashkë nëse këto pranohen, pra për të mos e paraqyjuar gjithë procesin. A jeni të gatshëm ju të tërhiqeni nga një propozim që kanë gjallë edhe reagim ndërkombëtarëve që lidhet me përfshirjen në kolegjet zgjedhore të gjyqtarëve të cilët
nuk kanë kaluar vetingun, ose për ata që janë në proces vetingu të ndërpritet vetingu? Atëherë, gjë më e rëndësishme është rekomandimi i Odirit. Ditën e zgjedhjeve duhet të ketë gjykata funksionale dhe të paanshme e të pavarura. Sepse nuk i kemi, thot Odiri. Dhe kjo është një po themi, goditje në fytyrë edhe për ndërkombëtarët që këndojnë fitore për reformën e drejtësisë, sepse reforma e drejtësisë është një dështim i madh. Sot, në këtë moment është e tillë. Shpresojmë që shqiptarët do të kenë drejtësi së shpejti, por ajo që thotë Odiri është shumë e rëndë. Ne e dinim që më përpara, sot është e shkruar e zezë mbi të bardhë. Tani, ajo që është më e rëndësishme në këtë histori është që këto gjykata të jenë dhe të jenë të pavarura, të pakapura nga qeveria. Si mekanizmi dhe formula do të gjejmë një formulë. Por ama të thuar që e dua vetëm këta me veting, që janë vetëm 15, 16 apo 17 deri më sot, që kualifikojnë për në kolegjin zgjedhor, është si ti kesh kapur me dorë dhe ti çosh atje sepse janë ata që do të bëjnë punën. Askush nuk pranon nga opozita që Edi Rama të ketë vulën dhe çelësin në dorë për të mbyllur rezultatin me një vendim gjykate. Kjo nuk ka përndodhur. Sigurisht që duhet garantuar procesin më përpara, kolegji zgjedhor ka më pak peshë në gjithë këtë, sepse nëse shqiptarët kanë dhënë votën opozitës, nuk ka kolegji zgjedhor që guxon që të ndryshojë rezultatin. Megjithatë, duhet të kemi parasysh se gjitha këto ndryshime që do të bëhen në reformën zgjedhore do të mbeten aty. Pra, opozita nesër mund të jetë edhe kryeministri Rama aktual. Pra, çështja e ruajtjes votës është shumë e rëndësishme. Do të jetë garanci për këdo. Një debat i gjërë në fakt gjatë gjithë punimeve të kolegjit politik për reformën zgjedhore ka qenë ndryshimi i sistemit. Çfar ndodhë, në çfar faze jemi, pse ju ende po e rishikoni, pra edhe opozita jashtë parlamentare, por edhe mazhëranca po e rishikoni dhe jeni shprehur se është një proces delikat i cili do shumë vëmendje, ndërsa nga ana tjetër opozita parlamentare insiston se një nga çështjet kryesore është edhe ndryshimi i sistemit. Po, sistemi zgjedhor gjithmonë kur ndryshon në një periudhë që është e qetë politikisht. Herën e fundit që ka ndodhur në vitin 2007-2008 është periudha më e gjatë e konsensualitetit dhe detantës politike. Ishin rrethanat dhe ndodhi ndryshimi. Debati nëse ishte mirë apo jo është debat relativ, nuk ka pikën e rëndësisë kjo. Por së pari ky është parakusht, një e dyta kërkon urti. Unë ngul këmbë, pra do mençuri dhe urti. Njerëzit duhet të kenë mendjen të hapur dhe të kërkojnë. Ky është një sistem që teknikisht është shumë i mirë, por mund të kemi timin ato rrethana ku nuk ka më kushte për ta zbatuar këtë. Por, a do të rikthehemi sistemit gjerman që kishim më përpara? Do të marrim një sistem tjetër? Pra kjo është i debati i cili bëhet me qetësi për të zgjedhur atë që është zgjidhja më mirë. Nuk është vetëm sistemi që është i madh. Ne sot kemi të vrarë një nga instrumentat më të rëndësishëm kushtetues që kanë shqiptarët. Referendumi. Pra, unë nuk dua që politika të ndaj gjithmonë se kush është e mirë për këtë vend. Dua që të shkoj në referendum dhe t'i them politikës ky është drejtimi që të shkosh dhe jo ky ku do të shkosh ti mbasi merr votat. Sot, legjislacioni që është në fuqi e bën praktikisht de facto të pamundur. Po është një diskutim që është i gjatë dhe nuk mbyllet dot në 31. Ligjit për partitë politike, ashtu siç e kërkon opozita që jetë një ligj tërësor që zgjidhë të gjitha problematikat, eventualisht duke rritur demokracinë brenda partive, gjithashtu nuk mbyllet dot në 31 maj. Pra janë çështje të cilat është shumë mirë që janë ndezur debati, edhe pse është ndezur është shumë mirë, e rëndësishme është që të jenë gjithë argumentat dhe koha e nevojshme për të marrë vendime. Nuk është e mbyllur Treza. Zoti Blikbashi, a do ndryshoj periudha zgjedhore tani nëse po zgjedhjet e ardhshme mund t'i kemi në maj të 2021? Ky është një diskutim që ne besojmë do të jemi në gjendje, do përpiqemi ta mbyllim nesër si çështje. Dhe ideja është që zgjedhjet mos jenë përtej majit të vitit përkatës kur janë zgjedhje. Pra është midis prillit dhe majit, një periudhë që është e mjaftueshme dhe e mirë për të bërë edhe fushat dhe për të bërë një proces zgjedhor dinjitoz, pa ndikuar mbi turizmin apo pa patur vështirësi në zonat malore ku mund të jetë ende shumë ftohtë etj. Pra ne do të përpiqemi që të jemi një fragment kohor duke garantuar edhe hapësirën për presidentin e Republikës për të dekretuar datën e zgjedhjeve në një hapësirë në këtë hapësirë kohore. Kështu që mund të jetë një nga çështjet që nesër, pra nesër do kërkojmë çojmë gjejmë zgjidhje për këtë çështje, një nga çështjet. Një nga çështjet kryesore në fakt këtyre ditëve ka qenë edhe vota e emigrantëve. Si do të implementohet edhe a do të jetë mundur që
që në zgjedhjet e ardhshme vota e migrantëve të numërohet njëjtë? Dy gjëra. Dy gjëra. Unë do të bëj një deklarim edhe timin edhe më pas të shpjegojmë kur situata. Emigrantët sot kanë një të drejtë në kushtetut, por që de facto nuk i garantojnë. Dhe kjo është një përgjegjësi shumë e madhe politikës që nuk ka arritur zgjidhje më përpara problemet të tjera dhe të mbijë gjithë mundësitë për t'i garantuar emigrantëve. Emigrantët duhet të kenë të drejtën për të votuar. Po duket sikur kompania çellimisht zoti Bluk Bashi, sepse janë vota të cilat nuk llogaritën tek pjesa politike. Ky është shpjegimi që duhet bëjë. Sigurisht që emigrantët mund mos kenë të drejtën për të votuar për zgjedhjet vendore, sepse kështu është në gjithë botën. Po për zgjedhjet parlamentare duhet të kenë të drejtën. Sigurisht ka dhe debat nëse emigrantët që jetojnë për 20 apo 30 vitesh jashtë sa mund të ndikojnë qeverisjen tonë përditshme, por kjo është një drejtë që ka kushtetuta. Kështu që ne nuk mund ta vëmë këtë në diskutim në thelbin e vet. Çështja është si garantohet. Dhe ajo që ne shohim është që qeveria nuk ka marr asnjë mas për të garantuar të drejtën e emigrantëve për të votuar. A nuk është qeveria? Ne po flasim. A nuk është një konsensus? Sepse së pari duhet që emigrantët të regjistrohen në një regjistër posaçëm që është që nga viti 2015 i miratuar dhe nuk është bër asnjë hap deri sot. Por te pjesës teknike zoti Bluk Bashi, po, a nuk është një konsensus teknike vdese drejta? Kjo është çështja. Po ka një lloj, duket sikur ka një lloj dakordësie mes dy partive kryesore për faktin se vota e emigrantëve është e pallogaritur tek balancat politike. Kjo është duket sikur janë ata emigrantë të cilët pra nuk i lexohet vota dhe pikrisht dy partitë kryesore kanë gjetur një lloj stabiliteti. Le ta marrim kështu dhe të kuptoni ku qëndron opozita në lidhje me këtë çështje. Është pikrisht e bukur e zgjedhjeve është mos parashikueshmëria e rezultatit deri në fund. Është ajo që prodhon rotacionin. Në qoftë se partitë politike din me peshore farmacie kush është rezultati, ne nuk kemi rotacion më pas. Po është një nga rekomandimet e Odirit prioritare në tre palë zgjedhjet e fundit që tregon një nga problemet më të rënda që është presioni dhe kontrolli mbi zgjedhjet. Partia Socialiste ka ngritur një makinë kontrolli të zgjedhjeve, jo thjesht shitblerje vote, nëpërmjet administratës, nëpërmjet inspektorateve, nëpërmjet administratës, i merr votën, i bën presion e tjerë. Dhe popullata këtu është e vogël, kurse zgjedhësit shqiptar që janë në diaspor, janë të lirë, shohin si vuan Shqipëria dhe duan që ky vend të ndryshojë për mirë, ngjashëm me vendin ku ata jetojnë, votën atyre nuk e kontrollon dot Partia Socialiste me inspektorin e taksave, inspektorin e punës apo ku diun çdoj inspektorati tjetër që janë shumë herë më tepër se çka pasur edhe regjimi komunist si mekanizma kontrolli dikur. Pra del nga kontrolli që ushtron qeveria mbi zgjedhjet në Shqipëri, që efektivisht nuk jam shumë se 1.4, 1.5 milion zgjedhës që votojnë. Dhe si do të bëhet? Pra, nëse është çështje e rëndësishme diskutimit, do t'i lihet teori konspirative thonë se ndoshta do të dakordsoni për t'ia lënë të drejtën e votës KQZ-s. Ka mundësi KQZ-ja të kontrolloj dhe të marri të vjel të gjithë votën e emigrantëve? Unë besoj që bëhet fjalë që nëse do të shkojnë në të drejtim, do të kemi hapësirën për shkuar në të drejtim, bëhet fjalë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vendosë rregullat me fleksibilitet mbasi parimet e rëndësishme janë kodin zgjedhor. Dhe më pas do të gjetë instrumente, është votim me post, është votim në formë elektronike, është një formë tjetër, do të gjykohet. Më pas do të jetë e drejta e shqiptarëve për të kërkuar, po unë duhet votoj, pres të më dërgosh materialin zgjedhor të nevojshëm, dhe më pas vota ime duhet që të numërohet e pa dhunuar dhe e pa manipuluar. Duhet garantojmë këtë segment dhe është i garantueshëm, do përpjekjet e veta, po siç ju thashë njëherë, rikthej, qeveria nuk ka bërë gurin e themelit të këtij procesi. Nuk ka regjistruar kush janë emigrantët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Zoti Bluk Bashi, duket se në këtë gjithë të proces, opozita, të gjithë këshilli politik, duket më shumë sigurisht imponuar nga ndërkombëtarët se sa realisht ka një lloj besimi mes palëve apo po themi një sens pozitiv për të bërë një reformë reale. Besimi mes palësh me Edi Ramën zor, se mund. Edi Rama ka rekordin më të zi në politikën. Pra është një diktim nga ndërkombëtarët. Jo, jo, le ta bëjmë të llogari. Edi Rama ka rekordin më të zi në politikën shqiptare për sa i përket marrëveshjeve të thyra. Un kam shumë vite që merrem me këto marrëveshjet edhe negociatat dhe mund t'ju listoj tani një listë gjatë. Dhe kur thyet një marrëveshje, nuk e ka fajin pala që humbet, e ka ai që thyen marrëveshjen. Pakta sunt servanda, thonin latinët. Paktet zbatohen.
Tani, në këtë aspekt, ne ato që ne po synojmë është që të vëmë garanci shtesë, kodi zgjedhor thotë dire është i mirë kështu siç është. Po. Ka nevojë për rregullime taktike, por është i mirë kështu siç është. Ç'po bëjmë ne? Po përpijim të ngrejmë diga që bllokojnë vullnetin negativ të qeverisë. Sigurisht kryesorja në kundërshtimin tonë është qeveria tranzitore, e cila madje është një mekanizëm për të garantuar që edhe periudha e tranzicionit mbasi ndron pushteti, qeveria që ikën nuk vjedh gjithë pasuritë e vendit që ka mbetur për t'i lënë me kontrata në emër të oligarkëve. Pra është edhe ky mekanizëm mbrojtës. Pra ajo që po bëjmë ne është ta mbrojmë nga jashtë, pra një kordon sanitar i procesit zgjedhor në mënyrë që mos të penetrohet nga vullneti negativ i Edi Ramës, i qeverisë, i çdo kryeministri më vonë. Ndërkohë që nuk mund të futesh në çështjen në reformën zgjedhore me një frymë, po themi që sikur çdo gjë shkon vaj. Nëse kemi reformë zgjedhore, do thotë që zgjedhjet kanë shkuar keq. Nuk është pasion të bësh reformë zgjedhore. Madje ligji duhet të qëndrojë i pandryshuar në mënyrë që të prodhojë stabilitet. Por duke qenë se Shqipëri ndodh kështu siç ndodh me zgjedhjet, na duhet ta ndryshojmë vazhdimisht për t'i bërë për të vënë fret keqes. Çështja hashta do të jetë vullneti politik nga gjitha palët. Dim që Edi Rama nuk e ka vullnetin politik, po. Po do të jetë edhe nga partitë të tjera. Një reformë të njëanshme, pasi në vazhdimsi majoranca thotë se një kërkesë ka thjesht heqje koalicionit. Këtë historinë e heqjes koalicionit Edi Rama mund edhe ta arkivoj sepse nuk do të ndodhë. Është kërkesë kushtetuese, kjo nuk ndodh. Një e dyta, ajo Edi Rama ka dhënë vazhdimisht sinjalet që ai do ta bëjë reformën në njëanshme në mënyrë që të ndryshojë rregullat siç do. Ne jemi aty në tryez për të arritur kompromise, mos ta lëmë që kjo të ndodhi. Unë dyshoj fort që Edi Rama do vazhdojë edhe gjatë kësaj jave, që ta siluroj procesin në mënyrë që ta nxjerrë nga binarët, por ne do t'i qëndrojmë këtë procesi deri në fund. Po, e qartë. Por ndërkohë do ta finalizojmë deri në datë 31? Arrim? Unë kam edhe një javë përpara bashkë me kolegët e mi të opozitës për të luftuar për këtë çështje, duke patur parasysh edhe vullnetin, ndoshta edhe këto deklaratat deri që bëhen edhe nga bashkëkryetarët. Jo, nga bashkëkryetarët, të paktën i majorancës, nuk mund të reflektojë tjetër përveç se vullnetin e Edi Ramës, i cili do që reforma zgjedhore mos ndodhin këshillin politik, i cili delegjitimoi parlamentin. Mos harrojmë këtë gjë. Kështu që aty i djeg shumë këshilli politik. Ne nuk kemi hallin se sa i djeg aty kjo pjesë, ajo që do bëjmë ne, do përpiqemi deri me 31 maj të kemi kompromiset e nevojshme. Besoj se jeni edhe të inkurajuar për faktin se pas 7 vitesh kemi parë deklarata pozitive ndërkombëtare, siç ishte BE-s dhe SHB-s. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara gjithmonë kanë qenë shtetet procesi zgjedhor, janë ata që janë element thelbësor të OSBE-s dhe janë plotësisht ndjeni të gjithë atyre rekomandimeve që reflektojnë problemet e rënda që ka procesi zgjedhor. Mos harroni vitin 2013, me një proces që nuk ishte ekselent, por ishte shumë i mirë, u garantua rotacion politik me votë. Kurse sot diskutohen gjëra që ishin të pamendueshme në 2013. Ishin rekomandimet ishin për çështje teknike, kurse sot bëhet fjalë për mbrojtjen e standardeve themelore të OSBE-s. Tani për zgjedhësit kjo mu duket shumë e çuditshme, por janë fjalë të mëdha, por në fakt po përpiqemi të garantojmë që kur shkojë ta hedhë votën, askush mos i rritë koka dhe vota i numërohet ashtu siç e ka hedhur ai. Kaq e thjeshtë. Elektronikisht kur do të jetë e mundur që Në gjykimin tonë, identifikimi biometrik është absolutisht i mundur me një herë. Ne kemi kërkuar që mos jetë vetëm identifikimi. Do të kemi pilot ndoshta në disa zona? Ne kemi kërkuar që të futet edhe votimi elektronik dhe numrimi elektronik. Të shohim nëse do të jetë me pilot, por ajo që do të mundsojë është që zgjedhjet do të kenë thjesht për të votuar. Nuk do të kenë ato me flet votimi me vul, pa vul, që nuk i vë vulën komisioneri ja bën pavlefshme. Dhe në fund fare, rezultatet do dali brenda gjysmore tek qendra e votimit, sepse është elektronika që do nxjerrë. Çfarë është garancia tjetër? Në të njëjtën kohë, pajisja prodhon dhe një flet votimi të printuar që zgjedhësi e sheh, e autorizon dhe bie sigurt në një kuti të brenda pajisjes. Kështu që nëse ka nesër pretendime, hapet, rinumërohen fletët e votimit dhe rezultati do të përcaktohet mbi bazën e fletëve dhe jo të një elektronike që mund të ketë dyshime se si
ka funksionuar. Mirë, forma se si e shpjegon zoti Blykbashi duket se është premtuese. Megjithatë mbetet gjithnjë, është testuar, mbetet gjithnjë dyshimi nëse do të ketë vullnet politik konsensual nga gjitha palët për ta zbatuar deri në fund këtë. Ne po kërkojmë, presim konsensusin e qeverisë. Ju falenderoj shumë që ishit. Faleminderit. Faleminderit Everest. Faleminderit.